Është çelur në Pogradec ekspozita e radhës me vizatime e piktorit të njohur Anastas Kostandini. 74 vizatime të ndryshme punuar që nga viti 1966 deri në ditët e sotme, të cilat sjellin pamje të qytetit. Piktori pogradecar thotë se tek këto vizatime nuk ka vetëm peizazhe, por ka edhe jetë njerëzore. Kjo është një ekspozitë që unë ja kam borxh gjithmonë qytetit. Gjithmonë dëshiroj të bëj ekspozita. Por kjo është një ekspozitë veçantë. Është pjesa me holë e artit tim, që është vizatimi. Është dashuria ime parë dhe ndoshta kryesorja, dhe nga vizatimi burojnë që të gjitha. Ma dirë kam sjell edhe një dosje për të treguar që unë vazhdimisht vizatoj dhe pothuaj se për dit. Kështu që në një farë mënyrë kam ndërtuar një ditar të jetës time të pandër prerë në qytet. Dhe mendoj që kjo është si një biografi e imja e shkruar në përmjet vizatimit. Piktori pogradecar thot se së shpejti do të cil një tjetër ekspozit. Kam zjedhur vetëm pejzaje nga Pogradeci. Ndërko, vizatime nga jeta edhe nga njerëzit, nga portretet edhe nga skenat, është një dosje tjetër që pritet të ekspozohet. Shpresoj sa të mund do të ekspozoj erë pasere. Edhe aty do të mund të shifni pjesën jetën njerëzore të qytetit. Taso numëron në arkivën e tij mbi 8000 vizatime të ndryshme dhe kjo është ekspozita e tretë që ai çel në Pogradec e këtij formati. Ekspozita do të qëndrojë e hapur për gjithë ardhësit edhe përgjatë muajit korik.